Artani Dashtu, unë e kam një pytje që nuk është fort në kuadrë të formatit të një late night show si që është kjo joni, po me që ju e një ndër figurat matë në alta politike nga Macedonia Veriut që e kemi pas në këtë sezon, nuk e kam qare pa ja u bo, edhe po e pres një përgjigje shumë konkrete. Grupi Kumanovës, është hap një debat në Kosovë që duhet të bëtë një jetim ndërkombëtare, ku e di une, e tjera. Po ashtu, po flitet për një transferim të mundshëm, edhe pse atje nuk kanë përfunduar të gjitha shkallët, të gjitha nivellet gjyqësore. Pra, është akoma në proces. Cili do të jetë fati i këtij grupi të Kumanovës, që njihet si grupi Kumanovës, dhe cili është qëndrimi juaj edhe politik, edhe privat? Më vjen, së pari ndoshta me privat të kisha nisë. Më vjen shumë keq për atë çfarë ka ndodhur, sinqerisht. Do të thotë, ndoshta nuk ka dhe ditë që nuk e kujtoj, sepse unë nuk njoh asnjërin prej tyre personalisht, nuk e kam takuar ndonjëherë asnjërin prej tyre, por më rastisi për arsye se përfasues nga komiteti. Po ka njerëz besoj në BDI që njohin, sepse janë djem edhe nga lufta e absolutisht po, lufta e Maqedonisë. Këtë ka thënë se Zotjali Akmeti në intervistë. Por ditën kur ajo ka ndodhur, kur ai ka ndodhur ai rast, do thotë më ka thirr Zotjali Akmeti në Tetov, filloi dikun luftimet në ora 5 të mëngjesit. Dhe me ndërhyrje të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të zyres OSBE-s, sepse ky grup kishte kontaktuar me komitetin ndërkombëtar dhe ato më kontaktuan mua dhe na lidhën ndërmjet vete për të kontaktuar sepse deshën që të dorëzoheshin një grup prej tyre dhe unë kam komunikuar gjatë gjithë ditës, që nga mëngjesi deri diku në mbrëmje në diku 8-9 kam komunikuar me grupin. Dhe si rezultati i atij komunikimi do thotë janë dorëzuar më se 30 persona dhe shpëtuan nga gjithsej luftim, do thotë që ishte i tmerrshëm, e keni pa se luftë vërtet. Po. Dhe ato biseda ishin normal të përzgjuara dhe u transmetuan edhe gjatë gjykimit të personave. Edhe ishte rast absolutisht i panevojshëm, s'kishte fare nevojë të ndodhë dhe nuk e di se pse ndodhi dhe nuk e di se kush ishte ai që instrumentalizoi. Dhe prandaj bashkangjitem, ka qenë ide jona, e kemi futë dhe në program, e kemi futë dhe në marrëveshjet koalicionit, që kërkojmë absolutisht ndërhyrje ndërkombëtare në hetimin e këtij rasti dhe zbardhjen e të gjithë të personave të cilët kanë ndërhyrë. Ju jeni dëshmitar të përgjimeve të grupit të Kumanovës me persona nga shërbimi i shtetit, Maqedonas, një shqiptar, një tjetër Maqedonas, të cilët u publikuan këtu në Kosovë. Po. Do thotë, dhe prandaj dëshirojmë që ky hetim ndërkombëtar të zbardhë edhe porositësin e këtij rasti, ndërsa gjithsesi se përkrahim edhe transferimin e të gjithë personave në vendlindjen e tyre këtu në Kosovë. Proceduralisht më duket se duhet të përfundojnë të gjitha procedurat edhe në gjykatë apelit edhe në gjykatë supreme. Apo më premtoni që keni me bo hapa konkret në këtë drejtim? Absolutisht. Përveç këtyre që se qenë kanë marrëveshjet koalicionet, po mbien mirë. Absolutisht, sepse kemi ngritë si çështje këtë çështje dhe përkrah edhe unë edhe të gjithë ne që pas përfundimit të gjitha procedurave, por edhe të zbardhët e vërteta, të ketë vërtet hetim ndërkombëtar. Kjo është shumë e rëndësishme. Sepse besoj që intereson edhe ata persona, se kush është porositësi, se kush ka qëndruar prapa kësaj, dhe të merë në qafë persona. 18 viktima kishte në atë ditë. Do të 10 nga grupi dhe 8 polici janë vrarë. Dhe për çfarë u vranë ato, më thoni ju? Për çfarë humbën jetën dhe për çfarë u bë gjithaj dëm? Ne rindërtuam gjithat lagje. Bën shtëpia dhe më të mira, po jetët ato humbën dhe shumë njerëz mbetën në burg, arsyen nuk e di edhe sot më të pyetësh. Fiks, po unë besoj që edhe një pjesë e këtyre që janë në burg janë viktima, është qëndrim i jam, janë viktima të një ngjarje. Nëse të dalim nga kjo situatë, me rëndësi që të gjitha atyre që kanë në interes përfshi edhe mua, ta marim përgjigjen e nevojshme.